Jam në kërkim të një barbekju me gaz dhe kam dëgjuar që punë Megatek kemi markat më të mira, si Weber, Enders dhe Napoleon. Shkoni sa më bukur. Në Megatek gjejmë dhe markën Jakiniku me qymyr edhe me ceramik. Për diçka shumë kompakte edhe shumë funksionale kemi markën Weber. Për një pothuajse profesionale kemi brendin Napoleon, që përveç se ka ndriçim, ka dhe funksionin turbo. Linja Napoleon gjithashtu ka edhe aksesorë pafund. Mund të gjejmë që nga fikat, kapset, dorezet për nxehtësi, termometër. Për cilësitë çmimi sugjeroj brendin Enders, është fantastike, ka dhe pjesën e lavamanit, aksesorë të shumta si dhe këto aksesor fantastik me magnet, ja këtu do vendosja birrën e freskët. Xhamë të temperuar për të parë pirkjen, gjithashtu turbo edhe Enders që e çon në 2 fish fuqi maksimale, edhe kemi edhe vata për gatime të nxehta. Fantastike. Unë për vete zgjodha brendin Enders, por gjithashtu të marrë edhe këtë ekstra fantastik për të pjekur pica spektakolare, vende direkt në Barbekju.